ti të drejt ke, por kur nuk na respektojnë, sidomos nënën, nuk durohet mbi familjen nënën, babajn, motrën, vëllajn, nuk ve asnjë vetëm Allahun. Elus Zotin që të ruaj ty dhe familjen tënde. Ruajtja e lidhjeve farefisnore është një punë që do përpjekje, do durim. Sepse jo të gjithë sillen mirë. Ruajtja e lidhjeve farefisnore nuk është vetëm raste gëzimi, raste hareje. Ruajtja e lidhjeve farefisnore është kur ata sillen keq, ti të cilësh mirë. Sepse ti synon shpërblimin e të madhit Zot. Ti synon të arrish kënaqësinë e Zotit gjithësisë. Tolero. Bëj sikur nuk i dëgjon çarjet. Bëj sikur nuk i dëgjon ofendimet, pse? Se ata janë gjaku jot. Janë fisi jot. Ruajtja e lidhjeve farefisnore është shkak për të hyrë në xhenet në paqe. Prandaj të këshilloj ti ruash lidhjet farefisnore.